Kina ka hedhur në hapësirë një nga raketat më të fuqishme në botë, duke bërë kështu një hap më shumë drejt misionit të tyre për të dërguar një robot në Mars brenda vitit 2020. Raketa Long March 5 u nis nga baza në Wenchang, këtë të premte duke mbartur një satelit Shijian 20. Raketa u lëshua në orën 12:45 dhe sateliti u dërgua në orbit pas 33 minutash, sipas agjencisë së lajmeve kineze. Suksesi Long March 5 vjen pas problemeve që patën në vitin 2017, kur hetja në hapësirë nuk u realizua dot.